Po. Po normal. S'u kon. Duhet për as Toni s'u kon për këtë format. Po vjen keq. Po, më janë O, shumë të natën e mirë, zemër. Hajde dorë që pak, hajde, rri qëtu. Jo be shkoni me por zotët ne. Dorë që, Dorë hajde pak, hajde. Hajde rri me ne. Jo, se do të edhe pijama Hajde, të rri me vesh. ne. Hajde rri Bro, dorë që rri me ne. shko të lutë se deka për gjë. Ja, Hajde rri për inat. E, bra, uli qëtu. Dorë që qyshe. Dorë që, qyshe sot. A je mirë. Benissimo, grazie. Në Lutosie. Por zotët se deka për gjë. Hajde këtu. Hajde këtu gjithë. Hajde ta Hajde ta bëjna podcast, hajde podcast. Hajde ta marrë mikrofonin. Hajde podcast. Mirë se vini në podcast Ludoli, në shtrat me Ludoli. E, Eliona. Eliona, Eliona, më falë. Benita. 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 Kamera s'po shihet. Jo, si fans. E, Benita, ajde, mirë se vini në shtrat podcast me Ludoli. Në musafiri jon special nga Italia, Roma, Dolce. Dolce, na dim këtë se ti e ki favorit në Big Brother Labinot Rexhaj. Pse është ai favoriti yt? Nuk është ai favoriti im. Më falni. Por në qoftë se ti do që ai të jetë favoriti im, okej, e lëm kështu. A mund është me përshkru me një fjalë Labinot Rexhaj? Favoriti i saj është tjetër Labinot, ju lëmë E ku po jam ti E, ik marrë ik se ti si e them podcast. Unë e vi favorit. Me një fjalë Labinot Rexha. Funny. Fani. Labinot Rexhaj, mirë se vini jo si favoriti i kupës të Big Brother VIP 4 Kosova. A she monaj tjetër finalist apo veç vetveten? Jo, ka shumë lojtarë të mirë dhe pa tjetër që pres dhe të tjerë të jenë finalist. A shef ti Dolgjën favorit tashti në ndrimin e lojës vetvetja me shumë klas? Besoj edhe shpresoj. Kjo pyetje nuk të kuptova fare, po nëse. Labinot Axhie. Urno, Si është në mundëm se ti me Labinot Rexhaj i një apet shumë? nuk jemi shok, as nuk jemi qenë kurrë. Okej. Benita, mirë se vjeni në pod Bugatti. Gjithë e dinë se ti do ta fiton çmimin. A është çmimi i sigurt apo jo? Bëj be pyetjet ma mirë. Çmimi është i sigurt apo ju, lib? Libre se ti e ka zurin e kamerave hiqu. Prima po merret, po vallai. Hajde të bani ti pyetjet Labinot. Jo, ju Rexha po Haxhiu. Ludolli. Pse? Kjo pyetje shkon për dytë. Për Lavin e Ludon, pse e bot sot qatë gjest ndaj Hygertës? Kjo gjest super funny. Super funny e sen, s'ka gjest e veç me qesh, kur sen për dyqysh, po këtu vllapi morën krejt çka të bajna dyqysh ndryshe, po kanë super funny me kur farë tendence. Pyetja radhës është për Bugatin. Hajde. Bugatti. Hajde Bugatti. A vazhdon me pas pëlqim për Klodin edhe pas situatave të fundit? Po. Pyetja tjetër është për Pyetja tjetër është për Labinot Rexhës. Labinot, pse vet? Pse të erdhi ideja mi marrë dy ve dhe mi vendosë ashtu? Se mu për veti mu toke shumë tonë. Fal, veç dishin ne kemi bërë mas pari buxhetin së bashku, unë e kjo e kena bashku me Bugatin. Mos i hip klokna. Edhe ai Mos i ti lokna. vetëm ti vetëm Pse vet? ti Pse vetëm dy ti ve? vetëm ti vetëm duhesh me pyet, e unë më Je ty hi lokna vla. Edhe vezë do qenë atje, edhe morëm sepse Se mi dhe të më zonë prish. krynë kum ve. Edhe ky e kthej të gjitha kontra, edhe unë tash prit ti lëmë edhe dy vezët kur vjen. Kur vjen ajo? Mos besoj se Po, ka pas po. atë. Jo për 42 vjet jam unë e sfart, jo shok jam. Po bashkë që Jera je është- 42 vjet, pak sas. A dëm pak ti vëmendje? Jo, piti, Po asnjëherë. vazhdo, vazhdo. Pyetja tjetër, pyetja, veç pak se si kum kry. Lili Ludo. Amo. Pyetja tjetër është për ty. Emër ka, dojq. Si e ka Kinder Bueno. Është pak një pyetje. Ja, unë du, unë por zotën, por zotën. Po është jo. Unë du. Një mu. A banone, unë, a banone. Amo, si e do kafe nesër mëngjes? Se kafen e dua siç ma bën ti për ditë, vetëm ti ditë ma bësh. E, ama, Okej. na bën drejt. Hajde. Edhe një herë. Benita, Bugatti. Bugatti. Shka të ka ofendu sonte? Sot mas shumë. Që si e keni lënë dhomën një herë. Sonte? Sonte mas shumë të ka ofendu Lëndrimi. Imagjino si jeni në Sa të ka shtëpi ofendu juve, të frikshëm. Se më krahasoj me gurje. Pislik dynjaja. E shef ti një farë xhelozie apo një farë frikë nga Lëndrimi? As xhelozi, as frikë. Daj, na bëni në një question Karina. Çka shef? Për ko, nuk ma fute në gojë, Ludo mikrofonit. Ma, Po ja them diamant atë ujë. ma shtini në gojë. Çka shef? Të Lëndrimi, a? Menoj që ka qef shumë e i nënçmu njerëzit. Ato fakta e kam kuptuar dhone. Toqe, ti si kapiten, kop kok, a ki na i na i na i plan A, B apo C? Kam vetëm plani A. E, a ka Plani B është të ndjek planin A. A, e, dëshira jote është të më nxjerr lojtar të fortë apo lojtar të midis të fortë apo të më dobët? Të fort, Pse? sepse ato rrezikojnë mua. Wow, do më thonë ti e sheh veten hala, do më thonë si në favorit edhe nuk dorëzohesh, apo? Sigurisht. Nuk dorëzona, jo nuk dorëzona. Qysh njoh me ty, ti faktikisht nuk dorëzohesh. Labinot Rexhaj. Si ke e mundëm se e hupe kapitenin? Tash do rrugullonin krevatin. Uh, sepse faji ishte Ludolli, mas pari, që nuk i spjegoi uh, bukur mirë se si, bë, si duhet bëhet ajo pjesa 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 e performancës dhe sigurisht që për mua ishte më i lehtë e mundshme sepse është një profesion në cilin e kam punuar 12 vjet dhe unë besoj që do të arrija bi 60 kafe, por ja pra besoj edhe A, shpresoj. 60 kiki kafe, Kiki, ha, po, okej. copa, por ja pra u, u largova nga loja dhe shtu që që të bëj. Okej, faleminderit. Sekuritasi ishte pra. Labinot Haxhiu. Sekuritasi e limit. A ki plan mi u gjujt edhe treshit për sheshit, a do t'i lojën tonë mi u gjujt veç të ku e nin vetëm mirë? Plan, Ki gjujt mos ma që mikrofon gojë. Plan, plani jam është me net vetvetja, nëse më pengon diçka, ose dikush normal që ku më gjujt, Po, ose ku më faktikisht reagu. kanë pengu do sene sot e di, apo? Ëm, Cenat që më kanë pengu, normal që i kom shprej. Pa ka ka mikrofon kjo, s'ke nevojë, vetëm ti marr. Cenat që më kanë pengu, i kom shprej direkt. Gjithmonë. Ku i ki shprej? I kom shprej. A mundesh me një, sy. a mundesh me një fjalor me tregu rastin Me një e fjalë. me një fjalë, ja fjalë, fjalor pak ma gjatë. Fjalor, fjali. Një fjalim në rastin e treshit për sheshit. Qa me tregu për ta, cilin rast, s'po t'kuptoj. Rastin se ka i zbulu ty se sot Ne s'ka bërë zbulu ky, por ne e kemi zbuluar. Ja, ka zbulu po. Po. Se janë shumë sene jo qatë që shdokën. Ato e mendimi të juve normal që krejt lujnë to, edhe janë lojtar. Kështu që s'janë senet bashkë që shdokën, krejt janë lojtar. E, e pranon ti do më thonë dy muaj me lujt një lojë false në publikut? A ka meritu këtë publiku shqiptar? Besoj që publiku shqiptar meriton diçka të re, e jo diçka që përsëritet që disa muaj. Do më thonë këto ja kanë Pyetje këpo do, më grupet vazhdo vetës. Dojqës, pyetje. Okej, Dojqës. Na. Nuk e thashën, po ne. A mendoni Dojqës që do të ka mikrofon? Jo, Benitës nërë. Dojqës. Benita, Dojqe. a she, a she vetën rrezik në kokë në kokë me një, me një lojtar? Po, Pse? e shumë. Pse jo? Nuk kam frikë nga askush, Ludo. E, Doqe, Dojqe. ti e ki tash të gjithë në dorë. A to ta zgjedhish kokë në kokë nga i nati apo ka strategjia? A, i natë, këtu s'kam me njeri. Sigurisht në strategjia. Okej, e përgëzoj këtë. E, Labinot Rexhaj, Rexha bre. ku e shef ti momentan vetën? Prishtinë, afër Fushë Kosovës, te radio televizioni më i shikuar momentalisht Klan Kosova, në Big Brother VIP Kosova 4 dhe këtu e shoh vetë. Hajde, hajde. Intervistë live. Benit, Fole fa për dashuri, për lumturi, a mendon cilin cilin një person i kishe pas dëshirë bën të me taku. Jo, Kështu, mos ky mos e me leje. dashuri, kjo femër klasë, Pa është- lidhje. Bëj dashuri me vetën e ty. Po pyete Si Me ishte të pyet për dashuri. për dashuri, për të ardhmen, pyeti për ka ka dëshirë me taku ndonjë person prej tushi. Ja, për del. Po pyeti të pyetje Unë tjetër, unë gjej, dëshirë pyetje pa kam lidhje. të tona në zemër, kam qef Ne do Benitën, takojmë gjithë që Dogjën kam do qef me bëjmë taku. qef, Do pim kafe. Ja gjithë jo, bashkë. ralla gjithë Jo, jo, do traj. pim qef. Po jo Do rrim me qef. Jo me të gjithë. ore. Thash lu. Rajte. Se gjithë e kanë blok. Ky më një rajte. Gjithë, jo. Unë mos parë ku dal prej tushit bloku më ja bo Benitës. Se Unë ma ka Dogjën- ma ka pranuar. Unë e di se me dal me do. Ej. Unë e di se me... Unë e di se me dalë me Dolgjën edhe Benitën në Syri, këtë Syri dridhet. Ata di. Ti Prishtinë me dalë të dridhet, lish më lartë Prishtinë që të Fushë Kosovë dridhet. Ja. Me bicikletë po valla. Ja, ko Fushë Kosovë s'na njojnë. Bicikletë në Gjenev. Veç Cyri kisha pas qef. Dëshira ime, Po. e, publikisht e tham dëshira ime më është me dalë në darkë me Doqen dhe Benitën normal dhe Labinot Rexha në Cyri. Edhe me qesh me baj gara të rëfallë. Edhe gruën tem. Ja, Gjenev, mas me të Gjenev, është uji, është ajo. Jo se ti s'din me notu, noti. Fontana, po, po. Kës s'din me notu, Qa ka lidhën atë notu e më? noti. Atje kam festuar ditëlindjen. Me mami ishte kjo kisha. Fontana, Po. një hotel shumë i lartë ndaj. Po, aty është shumë shtrajtë ajo hotele. Po. Po, po, 400-500 euro, franga natë. Benita. Se di natës, kemi flet aty, po vetëm kemi darkuar aty. Ishte Ah, restoranti okej, okej. Që duke kompleta fontana se mbaj mend. Po, po, është shtrajtë aty pak. Si, Nuk jam shumë larg. Aty afër 3 minuta punon gruaja ime. rrëshojmë, po. po. Unë kur vajta në Gjenev, unë s'kam pirë cigare 5 vjet pas Gjenevës. Atë, po. Edhe aty te uji, e, kom pas një fitness, ama 5 yje. Fitness, me parfime, me shtrajta, me E di unë është të gjitha, me thonë moje me, ki më rëdzu të premtën, mos reagosh, ki më rëdzu të premtën shumë keq. Ka pas një salla që shikohet Me ka rëdzu të vërtetën edhe aty është Louis Vuitton. me thonë se u kanë lojë për fillimit takim me ty, edhe kry puna. E shef tash ka kanë bo vetës, për të premtën. Përke është sociolli Ama viti ka qenë 3900 franga. A be, normal. Normal. Me të këtë shërbime. Për zemër, Kush aty fitness? Gjigant. Prapojsha pak, pak fitness, gjithë ditën shoqëria. Pije shampanja aty. si cilët është du të bojt, Ata këta sunë qenë, qa është? Po, edhe 10% edhe këtë delë shesh. Problem. Shka problem? A këto publika si den këto sene? Na shtopi dina publika. A, ti sh- Zhak për tokë. Si e mendoni ju, si e shihni Dojqen? Dojqen. Me të vërtet ka, ka, hajgor ka hajgor, Vetvetja. e, rikthimi i Dogjës, sidomos pas limit, është në shumë fort. E kthy më. Më fal Dojqe, seriozisht. e kthy. Rikthimi ku u kry me të. Jo, seriozisht e kthy pak ndryshe. Ma ashpër, ma fort. Ma ashpër, ma ma lojtare. Po shoh zotër, po. Lojtare me kohë, vllai. Jo, jo, e shoh që. Ku e kam debatuar? Ma ri, ma... Gjigje është po ma po classic. Po, po vjen te nën Jo, fasha, unë po shoh ashtu. Apo Benita, pse po kesh? Se, jo, po Se shoh. i gabim. Jo, vëlla, unë po Se shoh. njëjta dolqe. Ja, Ja, mo klasik ka reagu në rastin e... Ja, ja. Ah, ma be, po tani. Që tu shite fo, Sot po tema forca, të që mendoj. e, e kalzoj vetën se e vlerëson vetën. Që Gjithë e kam vlerësu. Benit, ku ishe met? Aty pse s'ka një herë? Kuma? E gore po Qa po bëni? po vëllai. Gjigant që i të ba parë zotin. Ata se Ama pasha zotën, më dhimet Klodi. Shumë më dhimet Klodi. Po që kush e normal. Më dhimet Që do Klodi që e këtu. pështynë Në këtë pikë. të pinë. Dolce, të lutem kontrolloj mikrofonin. Ku katër hajna? S'po fol Dojqe. Pa du po mojt na me vete, mos me shpiu, po nesër premtën i del. Apo flana? Valla i po me flajt, se kena mu që. Ama kjo, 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 kjo dhe para po qohet. Sa pyetjet e mira i patëm atë. Ju do do me dek për gjumë. Unë natën e mirë zemër. No atë, Nesër zhak, zhak. Zemër. Nesër demaskim. Nesër të maskime dalin. All in. Allen. Inshallah flajnë gjumë mirë. Ludo, me ku pianisëm? Sipas eh, energjisë. Ah! Që, kur gjo? Jo, kur gjo vallaj. Qa bëra? Tërë t'ja, s'pane ja. Pasha zotën jo, vallaj, sa bukur qëto. Jo pasha zotën jo, jo vallaj jo. Ej, që kjo është shumë e mire, be. Hmm. Tani nuk krya ajo puna. Çka? Ha? Qysh? A, prapanica? Kom si fli, edhe buqën. Hajt lav njerë, aman, Qaj tave la minuta gjithë? Lavi. Lav, aman. Heki njerë. Lav. Ja, më të mirë se unë. Ko? Qaj të libre? O lav. Unë kam të mira, po do. Ah. Ajt bre heki njerë. Qa? Pizham. Ajt heki pizhamet njerë. Ja, estagfurullah. Yet ty besi pa këtë janë tranu bëjë. Si jam për një fjale? Për cila bën të fjale? Për mu. A për Rexhën? Për në? Qa ke? Oh, cute. Më net loj. Musst du die Favoriten, die noch, ich sehe sie nicht mehr als Favorit, si shumë prej të maskimit të që kam prezentu kështu premten, duhet ta që ti m'ju gjujt. Të neve na u ki gjujt, po. Unë ju vi kum gjujtë se kum pas arsye. Në momentin që këta më dojnë arsye, ke sot, ke nesër edhe unë kum gjujtë këtyne. Besoj që ka ardhë jena në një pikë. Ajtë një, ajtë një këtu mrena, s'tash Qa me një? Intuit, intuition, intuition. Për qa? Spürst du es nicht? Për qa? Intuition, dass du... Nein. Besoj që kena me një pikë që publiku nuk e gjykon vetë sen që i bëj sot edhe dje, po i gjykon që kum bo deri që tash. Që kjo është Aty gabim je. favori jem. Aty gabim je, zemër. Të shumë tash, nuk e di unë. Unë po të tham se Publiku vendos. ti dush me reagu. Do të me reagu momentin që më vjen një storm normal që reagoj. Momentin që ndodh diçka që s'më pëlqen, të me reagu. Gjë. S'kom reagu dy javë të para, se tash edhe Intervista. How?